Përshëndetje. Mbiemrat. Pridevi. Kur dëshirojmë të përshkruajmë një person ose diçka tjetër, atëherë në duhen mbiemrat. Në gjuhën serbe, mbiemrat kanë 3 gjinin. Gjinin mashkullore, gjinin femërore dhe gjinin asnjanëse. Mushki rod, gjinia mashkullore. Zhenski rod, gjinia femërore. Srednji rod, gjinia asnjanëse. Pra, mbiemrat duhet të përputhen me emrat. Të shohim mbiemrat në gjuhën serbe. Mushki rod, zhenski rod, srednji rod. Visok, visoka, visoko. Plav, plava, plavo. Shirok, shiroka, shiroko. Zhut, zhuta, zhuto. Crn, crna, crno. Lep, lepa, lepo. Nov, nova, novo. Bërz, bërza, bërzo. Skup, skupa, skupo. Jeftin, jeftina, jeftino. Mbiemrin visok ne përdorim për një person ose send. Për shembull, visok mushkarac, burr i gjatë. Visoka zgrada, ndërtesë e lartë. Por, dugdan, ditë e gjatë. Dugoleto, verë e gjatë. Shembujt për mbiemrin nov. Nova kuqa. Shtëpi e re. Por, mlad mushkarac, burr i ri. Ai që është në moshën e djalërisë. Vini re. Mushki rod, zhenski rod, srednji rod. Mali, mala, malo. Veliki, velika, veliko. Srpski, srpska, srpsko. Albanski, albanska, albansko. Vini re. Mushki rod, zhenski rod, srednji rod. Dobar, dobra, dobro. Mudar, mudra, mudro. Hladan, hladna, hladno. Miran, mirna, mirno. Srećan, srećna, srećno. Tužan, tužna, tužno. Pametan, pametna, pametno. Vini re. Nizak, niska, nisko. Uzak, uska, usko. Sladak, slatka, slatko. Težak, teška, teško. Mbiemrin nizak ne e përdorim për një person ose send. Për shembull, niska devojka, vajzë e shkurtër. Niska zgrada, ndërtesë e ulët. Por, kratak dan, ditë e shkurtër. Kratka halina, fustan i shkurtër. Mbiemrin uzak ne nuk përdorim për njerëz. Për shembull, uska ulica, rrugë e ngushtë. Por, blizak prijatelj, mik i ngushtë. Bliska drugarica, shoqe e ngushtë. Mbiemrin težak ne përdorim për çdo gjë. Težak kofer, valixhe e rëndë. Teshka vezhba, ushtrim i vështirë. Vini re. Mushki rod, zhenski rod, srednji rod. Topao, topla, toplo. Zao, zla, zlo. Vini re. Mushki rod, zhenski rod, srednji rod. Vruć, vruća,
vruqe. Losh, losha, loshe. Në gjuhën serbe ka disa mbiemra që kanë të njëjtën trajt. Këta mbiemra nuk varen nga gjinia. Roze, pink, beige, brown. Të shohim disa shembuj me mbiemrat. Ovaj dečko e dober. Ky djalë është i mirë. Ova kuqe e lepa. Kjo shtëpi është e bukur. Sunce je žuto. Dielli është i verdh. Telefon je nov. Telefoni është i ri. Ova soba je velika. Kjo dhomë është e madhe. Leto je vruqe. Vera është e nxehtë. Pavle je visok. Pavle është i gjatë. Ana je niska. Ana është i shkurtër. Vinire. Dobar dečak. Djalë i mirë. Lepa kuqa. Shtëpi e bukur. Plavo nebo. Qielli i kaltër. Nëse përdorim emrin bashkë me mbiemrin shkon para emrit. Pra, mbiemri është në vendin e parë. Shihemi së shpejti, vidimo së uskoro.